Organizuan nga bashkësia islame Prizrenit është mbajtur takimi me bashkadhëtarët në ambientet e xhamisës Sinan Pashës, ku kryetari bashkësisë islame në Prizren, Lutfi Baleku, ka falenderuar dhe ka shprehur respektin e tij më të thellë për mergimtarët që kanë marrë rrugën për të ardhur në këtë vend të bukur, për të kaluar disa momente, ku si që ka thënaj, do të kene dhe mundësi të mira për të njohur më mirë me njëri tjetrin dhe për të lidhur miqësi të reja. Vendosëm që të kemi një takim vëzëror me Gurbeqit, duke e ditu se Gurbeqit gjithmonë një pjesë të trupit e kanë këtu. Një sy e kanë këtu, një sy e kanë atje, një dorë e kanë këtu, një dorë atje. Për atë arsye dëshirum që ti falemnderojmë, ti takojmë dhe të bashkëbisedojmë me ta, ti njoftojmë për aktivitetet e bashkisë islame, dhe që është më e rëndësishme, duke pasur për arsye se ne i respektojmë të Gurbeqit tonë, patëm dëshirë të kemi këtë takim kurtaz apo vëzëror me ta. Edhe kjo është një iniciativë bashkisë islame e cila ka filluar këtë vit e inshallah do të jetë kjo tradicionale, por dëshira gjithmonë është me një jetë mirë që të takomi, bashkëbisedojmë, të ndëgjojmë hallet e tyre, të na ndëgjojnë ata neve dhe në çdo aspekt të tregojmë aty në se dyert e bashkisë islame janë të hapura për gurbeqit tanë, sepse këta gurbeqit tanë kanë bërë shumë për këtë vend, janë të i bërë shumë për këtë vend, kanë ndihmu këtë vend edhe në kohët e vështira, edhe sot e kësaj dite po e ndihmojmë. Në vazhdim, Baleku ka shtuar se roli dhe kontributi i mergimtarëve gjatë dekadave të tëra, deri në ditët e sotme, në mbështetje të Atdheut, në format nga më të ndryshmet, ishte i jashtëzakonshëm. Problemi më i madh i bashkëdhëtarëve të filluar është kuptohet që njeriu shkon për një kohë përkohshme. Po shumica atyre kanë shkuar dhe jetojnë, kanë kriju familje kështu me radhë. Një gjenerata e tretë mund të themi se është në gërbet tash në këtë kohë. Gjenerata e parë që ka shkuar ka kaluar moshë. Kemi raste që rastet e vdekjeve më tepër po na lidhin me mërgatën, sepse gjenazet kur po vinë kanë problem deri sa qasë në Kosovë, e ne si bashkisë islame edhe në këtë drejtim kemi mundësi teknike, mekanizëm dhe sistem që mund t'i dalim për balatinve. Mandej, jeta dhe organizimi jetës fetare që ne nga këtu mund t'i furnizojmë me literaturë, me diçka tjetër, qka kanë nevoja ata. Kemi shumë segmente ku mund bashkëpunojmë. Vetëm duhet të ulemi dhe të afrojmë raportet tona, sepse qëllimi më tepër sot ka qenë që ata të vinë edhe me fëmijët e tyre, që fëmijët e gurbeqive tonë të njoftohen me xhamit, njoftohen me ambientet e xhamieve. Kemi pas dëshirë që jo vetëm Sinan Pashën, por ta vizitojmë edhe Emin Pashën, edhe xhamin e Beraklis, edhe aktivitete tjera apo punë tjera apo ndërtesa tjera të cilat i shërbejnë jetës fetare këtu në Prizren. Për të pranishmit u kënduan ilahi të ndryshme dhe u premtua që në të ardhmen ky takim me bashkadhëtarët do të jetë tradicional në qytetin e Prizrenit.